Shkojmë në Vlorë tek e Brieta Maça. E Brieta, si është situata në Vlorë? I erës është shtuar në orët e para të paradites se pas në fakt të dhënave nga emergjensa civile pra në prefekturën si qarë era ka njëmër të njëmër probleme me energjinë elektrike në disa zona pra në disa qafra të qarë të dorës nga u shtetë në emergjense është hequr në fakt dhe është skatuar energjia pikërisht për të mos krijuar probleme në rjetë. Duket se me sa duket ka shumë erë në duket se ka shumë erë në qytetin e Vlorës, po e Brieta. Se tani të dëgjojmë e Brieta. Po. Pra, ju thash që si pasojë e erës vijon të ketë problematika me energjinë elektrike në disa fshatra të qarkut të Vlorës, ja, ose e bëhet me dije se në disa prej tyre fundit energjia për të mos krijuar problematika në rrjet, sa i përket lumit vijos ka pasur një rritje të nivelit ditën e djeshme, i cili ka shkuar deri në 6.3, ndërsa ditën e sotme ka ndërtuar. Do të dëgjojmë pak me vështirësi e Brieta në fakt, ndoshta edhe mikrofonin duhet ta afrosh, ndoshta e kuptoj vështirësinë, do të mbash edhe kamerën, po falni për jo s'ka problem, e kuptojmë shumë mirë se dallohet që është një erë shumë e fortë. Tani po, tani po. Faleminderit. Po. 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 Pra, thash që vjosa sot është në parametra më normal, pra është 5.4 metër nga 6.3 që ka qënë ditën e djeshme, si pas emergjensave civile, parashikimet janë që ajo të jetë në rënje, pra nuk do të kemi për momentin dalje të vjosës nga shtrati, sa i përket përmbytjeve apo zonave të blokuara në qarkun e Vlorës, për momentin nuk janë shënuar të tilla, kjo edhe për faktin se nuk kemi pasur rreshje me intensitet të lartë në qarkun e Vlorës, ndërkohë që do të vijoj të jeti pezulluar lundrimi për mjetet e vogla dhe ato të peshkimit, i cili ishte parashikuar praj që të përfundonte në mbas ditën e sotme, por nga kapiteneria e portit na është bërë me dije se do të vijoj për shkak edhe të kushteve pra atmosferike të cilat vijojnë të jenë të përkeqësuara. Sa i përket tragedit të linjës Vlorë-Brindisi, ai pritet të mbri pas pak minutash në portin e Vlorës, do të qëndroj në radhë deri në momentin që do të ketë mundësi pra dhe të akostohet. Deri në këtë moment, përveç energjisë elektrike, nuk janë shënuar problematika të tjera sa i përket motit në qarkun e Vlorës. Mirë, Brieta, të falenderoj për këtë raportim. Në kushtet të vështira, duhet thënë në fakt edhe për shkak të erës së fortë që si të patë edhe nga pamjet e drejtë për drejta ka pushtuar tashmë edhe qytetin e Vlorës.